Si lëndimin kokë, lëndimin nga ndjekjet, thyrje gjymtyrve dhe dhëmbëve, dhimbje të vazhdueshme dhe të forta në gjithë trupin, ndjenjë turpi, frike, për shembull, për të shkuar në punë ose për të dalë jashtë i pashoqëruar, ndjenjë pasigurie në lidhje me veten ose anëtarët e familjes tyre, dhe çrregullime të stresit posttraumatik, që përfshin simptoma si makse, fanitje të ngjarjeve traumatike dhe kujtime tranzitse të pavullnetshme. Së fundi po trajtoj pikën 4, vrasje e paligjshme. Trupi gjykues, bazuar në probat, ka konstatuar se me 4 qershor ose rreth kësaj date, një prej të ndaluarve, viktima e vrasjes paligjshme, u ke shtrajtuar nga një grup antarësh të UÇK-s, ndër të cilët Zoti Shala dhe Gjemshit Krasniqi, dhe u qëllua me armë zjarri në këmbë nga ky i fundit. Zoti Shala mori pjesë në keqtrajtimin e viktimës së vrasjes së paligjshme para dhe pasi ai u qëllua me armë zjarri. Ndërkohë që viktima e vrasjes së paligjshme keqtrajtimi dhe gjuajtja me armë zjarri i shkaktuan asaj mavijose në të gjithë trupin. A nuk kishte në gjendje të qëndronte në këmbë apo të urinonte, kishte gjakder dhe të madhe nga plagët me armë zjarri në këmbë për shkak të shkatrimit të plotë të një arterie. Një mjek këshilloi që ai dërgohej në spitalin e Kukësit, ndryshe nuk do të mbijetonte. Megjithatë, një prej antarëve të UÇK-s përgjegjës për ndaluarit në FMK nuk lejoj transferimin e ti dhe deklaroj dhe po citoj, se a ka në bo këtë ajak për me që tek mjeku, fundit citimit. Viktima e vrasjes paligjshme, pas një agonie të mëshme, vdiqë të nesërmen me 5 qershor 1999 ose rreth kësaj date, ndërkohë që mbahej ende i ndaluar në FMK si pasojë e plagëve të shkaktuara nga arma e zjarrit, ndërthurur me refuzimin e trajtimit të duhur mjekësor. Para se të kaloj tek pjesëmarrja e Zotit Shala në krime, do të them disa fjalë në lidhje me ekzistencën e konfliktit armatosur në kontekstin e të cilit u kryen krimet dhe djenin e kryesve për këtë konflikt. Trupi gjykues ka konstatuar se krimet për të cilët janë ngritur akuzat u kryen në kontekstin e një konfliktit armatosur jo ndërkombëtar ndërmjet UÇK-s dhe forcave serbe. Zoti Shala dhe antarët UÇK-s në fabrikën e metalit në Kukës ishin në djeni të rrethanave që vërtetojnë konfliktin armatosur jo ndërkombëtar. Ata ishin po kështu në djeni të statusit të viktimave si persona që nuk merrnin pjesë aktivisht në luftime, duke qenë se atyre u ishte hequr liria në fabrikën e metalit në Kukës. Tani do t'i kthehem pjesëmarrjes së Zotit Shala në kryerjen e krimeve të paraqitura në akuza. Trupi gjykues, në bazë të provave, ka konstatuar se Zoti Shala mori pjesë, së bashku me antarë të tjerë të UÇK-s, në transferimin në Roj të njërit për të ndaluarve në FMK. Ai gjithashtu mori pjesë në marrjen e pyetje dhe keqtrajtimin e disa të ndaluarve dy herë, së bashku me antarë të tjerë të UÇK-s, ndër të cilët Sabit Geci dhe Gjemshit Krasniqi. Zoti Shala ishte i pari që goditi disa të ndaluar. Dëshmitarve u kujtohej konkretisht brutaliteti i tij. Njëri për të ndaluarve tha se Zoti Shala e rrahu me shkop bejsbole dhe shkop gome në të gjithë trupin, përfshirë në kokë. Ndërkohë që rrihte, Zoti Shala e akuzoi se ishte spion. Zoti Shala gjithashtu i urdhëroi të ndaluarit të rrinin njëri tjetrin, që zbulon se ai kishte një farë pushteti kur bëhej fjalë për keqtrajtimin të ndaluarve në FMK. Gjithashtu, ai mori në pyetje një të ndaluar për të marrë pranim prej tij.
Në një moment, gjatë mbajtjes në dalim të një dëshmitari, Zoti Shale i tha atij dëshmitari, citoj, do të vrasim, do të ekzekutojmë. Fundi citimit. Pjesëmarrja personale e Zotit Shale në transferimin e një të ndaluari në FMK dhe pjesëmarrja e tij në mënyrë të përsëritur në mallin pyetje dhe keqtrajtimin të ndaluarve, bashkë me dijenin e tij se në FMK kishte të ndaluar, tregojnë se ai mori pjesë në heqjen e qëllimshme të lirisë këtyre personave dhe dinte se atyre nuk ju dha asnjë garanci bazë gjatë gjithë periudhës së ndalimit të tyre. Gjithashtu, Zoti Shala nuk pati arsye për të besuar se për shkak të sigurisë ndalimi këtyre personave ishte absolutisht i domosdoshëm. Për shembull, Zoti Shala ishte në dhomë kur disa të akuzuarve ju bëjnë akuzime, ndër të cilët viktimës së vrasjes së paligjshme tek ai rrinin. Ai madje personalisht u bëri akuzime disa të ndaluarve. Rrjedhimisht, ai ishte plotësisht i vetëdijshëm se këta janë persona nuk u mbajtën në FMK në bazë të akuzave konkrete dhe se arsyet e sigurisë nuk e bënin ndalimin e tyre absolutisht të domosdoshëm. Pjesëmarrja personale e Zotit Shala në marrjen në pyetje dhe keqtrajtimin e disa të ndaluarve tregon mëtej se ai u shkaktoi të ndaluarve qëllimisht dhimbje dhe vuajtje të rëndë për të marrë prej tyre informata ose deklarata pranuese për të ndëshkuar, friksuar, shtrënguar dhe ose diskriminuar të ndaluarit për arsye politike. Trupi gjykues ka konstatuar gjithashtu se Zoti Shala kishte synimin për të vrarë. Kjo demonstrohet për një numri faktorësh, përfshirë mënyrën në të cilin e rrahu të ndaluarit, si për shembull duke goditur në kokë me shkopë bejsbolli dhe gome, fakti që ai një të ndaluar i tha shprehimisht dhe citoj, do të vrasim, do të ekzekutojmë, fundi citimit, dhe fakti që ai ishte i pranishëm kur antarë të tjerë të UÇK-s i goditën të ndaluarit me armë dhe madje shtin kundër tyre, sikur se në rastin e viktimës së vrasjes. Fakti që ishte dëshmitari dhunës së skajshme të shkaktuar ndaj të ndaluarve dhe pas u rrjedh të gjak përfshirë nga koka, nuk ishin në gjendje të ecnin dhe humbën vetdijen, dhe Zoti Shala vazhdoi të merrte pjesë në keqtrajtimin të ndaluarve përfshirë të viktimës së vrasjes edhe pasi viktima u qëllua me armë dhe rrjedh të gjak. Tani do të trajtoj konstatimet ligjore të trupit gjykues. Trupi gjykues konstaton se është përmbushur secili prej elementeve përbërës të ndalimit arbitrar si krim lufte pika 1, torturës pika 3 dhe vrasjes së paligjshme pika 4. Sa i përket tradimit mizor si krim lufte pika 2, trupi gjykues vjen në dukje se faktet bazë të akuzës së trajtimit mizor janë identike me faktet bazë të akuzës së torturës. Duke pasur parasysh se tortura është akuzë më konkrete, akuza e trajtimit mizor mbulohet tërësisht nga akuza e torturës. Rrjedhimisht, trupi gjykues nuk e ka shqyrtuar këtë akuzë më tej. Në lidhje me formën e pjesëmarrjes së të akuzuarit në këto krime dhe kategorinë e përgjegjësisë penale, trupi gjykues konstaton se Zoti Shala mban përgjegjësi penale individuale për krimet e luftës, të trajtimit të ndalimit arbitrar, torturës dhe vrasjes së paligjshme si pjesë e një ndërmarrjeje kriminale të përbashkët në formën bazë të saj. Antarët e kësaj ndërmarrjeje kriminale të përbashkët
ku përfshiheshin Gjemshit Krasniqi, antarë të tjerë të policisë ushtarake të UÇK-s, Sabit Geci dhe antarë të tjerë të UÇK-s, patën qëllimin e përbashkët që të ndalonin arbitrarisht, mbledhin në pyetje, torturonin dhe vrisnin në mënyrë të ndaluarit në FMK, të cilët mendohej se bashkëpunonin, kishin lidhje ose ishin simpatizant të autoriteteve serbe, ose konsideroheshin se nuk përkrahnin mjaftueshëm përpjekjet e UÇK-s. Nëpërmjet pjesëmarrjes së tij në transferimin, marrjen në pyetje dhe keqtrajtimin të ndaluarve në FMK, zoti Shala dha kontribut të qëndrueshëm në realizimin e këtij qëllimi të përbashkët. Zoti Shala kishte të njëjtin synim për kryerjen e krimeve të luftës së ndalimit arbitrar, torturës dhe vrasjes si antarë të tjerë të ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Rrjedhimisht bazuar në tërsinë e provave, trupi gjykues konstaton për të dyshimit të arsyeshëm se zoti Shala është fajtor. Sipas neneve 14 paragrafi 1 pika c dhe 16 paragrafi 1 pika a e të ligjit për pikat 1, 3 dhe 4 të akt akuzës së konfirmuar për kryerjen e veprave penale në vijim. 1. Dalim arbitrar si krim lufte pika 1 kundër së paku 18 personave, afërsisht midis 17 majit 1995 dhe 5 qershorit 1999 në fabrikën e metalit në Kukës, torturë si krim lufte pika 3 kundër së paku 18 personave, afërsisht midis 17 majit 1999 dhe 5 qershorit 1999 në fabrikën e metalit në Kukës, dhe 3 vrasje si krim lufte pika 4 kundër një personi me ose rreth datës 5 qershor 1999 në fabrikën e metalit në Kukës. Tani do të flasë për dënimin. Para shqiptimit të verdiktit dhe dënimit, do të bëjë një përmbledhje të shkurtër të qëllimeve të dënimit dhe të faktorëve të shqyrtuar nga trupi gjykues në përcaktimin e dënimit të përshtatshëm për veprat penale për të cilët zoti Shala është penalisht përgjegjës. Trupi gjykues rikujton se ndëshkimi dhe parandalimi janë ndër qëllimet kryesore të dënimit të individëve të shpallur fajtor për vepra penale. Për më tepër, trupi gjykues dëshiron të theksojë rëndësinë e zgjedhjes para drejtësisë të kryesve të krimeve të rënda që janë shqetësim për të gjithë bashkinë ndërkombëtare, për të dhënë fund mos ndëshkimit, edhe dekada pas ngjarjeve në fjalë, dhe pavarësisht nga ekzistenca prej kohësh e atmosferës mbizotëruese të friksimit të dëshmitarëve në Kosovë. Dënimi duhet gjithashtu të pasqyrojë dhe thirrjen për drejtësi nga personat të cilët drejt për drejt ose të rëthorazi ishin viktimat e veprave penale. Një qëllim tjetër i rëndësishëm i dënimit është njohja dëmit dhe vuajtjeve që janë shkaktuar viktimave dhe gjithë shoqërisë. Gjithashtu, qëllimi i dënimit të dhënë nga trupi gjykues është që të bëjë më së të qartë se rregullat e së drejtës humanitare ndërkombëtare duhet të respektohen në të gjitha rrethanat dhe në të gjitha vendet. Së fundi, trupi gjykues gjykon se zbatimi i parimit të barazisë para ligjit është gjithashtu një qëllim tjetër i dënimit në çështjen aktuale. Për të dhënë kontekst vlerësimit të trupit gjykues, unë do të rikujtoj se çfarë kërkuan palët. Prokuroria specializuar kërkoi që zotit Shala të jepit një dënim i njësuar me 28 vjet burgim, duke qenë se kjo sasi vite shpasqyron tërësi në sjelljes kriminale të tij. Mbrojtja parashtroi se në rast të një verdikti fajësie, dënimi duhet të jetë drejt dhe proporcional, e të përcjell humanizëm.
Mbrojtësi viktimave nuk kërkoj dënim me vete për se cilën prej akuzave, por argumentoj se dënimi do të duhej të ishte mjaft i konsiderueshëm. Zoti Shala, nuk keni radhën ju që të flisni tani. Sa i takon peshës, në përcaktimin e dënimit, trupi gjykues ka shqyrtuar faktorët në vijim. Peshën e krimeve. Thank you, Defense Counsel. Faleminderit, zot avokat. Gravity of the crimes and their consequences. The convicted person's personal contribution to the crimes. The individual circumstances of the convicted person. And mitigating and aggravating circumstances related to those factors, if any exist. As to the gravity of the... Sa i takon peshës së krimeve, trupi gjykues gjykoi se ndalimi arbitrar është i rëndë, sepse i bën viktimat të cënueshme ndaj shkeljeve të tjera të të drejtave të njeriut. Tortura përfaqëson dhunim të dinjitetit, sigurisë dhe mirëqenjes mendore dhe fizike të njeriut. Dhe vrasja e paligjshme është vetiu një nga krimet më të rënda, sepse vlerat që mbrohet është jeta njeriut. Në këtë çështje, të paktën 18 persona mbajtën në kushte njerëzore dhe poshtruese ndalimi në FMK. Ata u shtrajtuan rregullisht psikologjikisht dhe fizikisht dhe jetonin në frikë të vazhdueshme se mund të bëheshin objekt i keqtrajtimit fizik në çdo moment apo edhe të vriteshin. U detyruan të shihnin dhe të dëgjonin keqtrajtimin fizik të të ndaluarve të tjerë dhe i pan ata të mbuluar në gjak dhe me mavjosje, gjymtyr të enjtura ose dhëm të thyrë. Viktima e vrasjes së paligjshme vdiqën ndërsa ende mbahej ndaluar në FMK, si pasojë e plagëve të shkaktuara nga armzjalli dhe si dhe në vijim të prej refuzimit të trajtimit mjekësor të duhur. Të ndaluarit e tjerë u detyruan ta shihnin atë në agoni të tmerrshme pasi u refuzua qëllimisht trajtimi mjekësor i duhur. Sa u takon pasojave të krimeve, trupi gjykues vëren se si pasojë e ndalimit arbitrar dhe torturës, viktimat pësuan lëndime afatgjata, si fizike ashtu edhe mendore, sikurse e përmenda më herët. Gjithashtu, disa viktima humbën aftësinë për të fituar jetesën, për të mbajtur familjet e tyre ose për të rifituar pavarësinë financiare. Trupi gjykues po ashtu mbajti parasysh jo vetëm pasojat që vrasja paligjshme pati për ata që ishin dëshmitar të keqtrajtimit dhe vdekjes së tij, por edhe për anëtarët e familjes së viktimës së vrasjes së paligjshme. Trupi gjykues gjithashtu mori parasysh dy rrethana rënduese. Konkretisht, se torturimi u krye me egërsi të veçantë dhe viktimat ishin veçanërisht të cënueshme apo të pambrojtura. Për këto arsye, trupi gjykues vlerësoi se pesha e krimeve ishte e rëndë. Sa i përket kontributit personal të zotit Shala në këto krime, trupi gjykues thekson se zoti Shala luajti rol aktiv në grupin e antarëve të UÇK-s, të cilët mbajtën të ndaluar në mënyrë arbitrare, torturuan dhe vranë në mënyrë të paligjshme të ndaluarit në FMK. Ai kishte një farë autonomie dhe pushteti brenda UÇK-s në FMK, megjithse pa pasur rol komandues. Gjithashtu, trupi gjykues rikujton se zoti Shala personalisht dhe qëllimisht kishtrajtoj disa të ndaluar në FMK. Rrjedhimisht, trupi gjykues e vlerësoi të lartë shkallën e kontributit personal të zotit Shala si dhe synimin e tij në krimet e shqyrtuara. Së fundi, sa i përket rrethanave personale të zotit Shala, megjithse trupi gjykues pranon përvojat e vështira të zotit Shala që lidhen me konfliktin, ai u jep pak peshë këtyre rrethanave.
Trupi gjykues nuk ka identifikuar asnjë rrethan tjetër individuale që do të përliqte uljen e dënimit. Në Hagë dhomat e specializuara të trupit gjykues tani do të shqiptoj vendimin. Zoti Shala, ju të ngrihuni në këmbë. Në emër të popullit të Kosovës, për arsye të shtjelluara në gjykim dhe të përmbledhura më lartë, dhe duke marrë parasysh të gjitha provat dhe argumentet e mbalve dhe mbrojtësit të viktimave, trupi gjykues, në bazë të neneve 43-44 të ligjit dhe rregullave 158, 159, 163 të rregullores, ju shpall ju, zoti Pjetër Shala, fajtor për veprat penale në vijim. Pika 1, ndalim arbitrar si krim lufte, si pas neneve 14-1-C dhe 16-1-A, të ligjit, si pjesë ndërmarrjes kriminale të përbashkët në formën bazë të saj. Pika 3, tortur si krim lufte, si pas neneve 14.1 paragrafi 1 pika C, i dhe 16.1 A të ligjit, si pjesë e ndërmarrjes kriminale të përbashkët në formën bazë të saj. Dhe pika 4, vrasje e paligjshme si krim lufte në bazë të nenit 14.1 Cë i të ligjit si pjesë ndërmarrjes kriminale të përbashkët në formën bazë të saj. Trupi gjykues ju shpall të pafajshëm për krimin e luftës së tradhtimit mizor në pikën 2. Tani do të shqiptoj dënimin. Zoti Shala, duke qenë se jeni shpallur fajtor për më shumë se një vepër penale, trupi gjykues ka përcaktuar nga një dënim më vete për secilën vepër penale, për të cilën është dhënë verdikt fajësie në bazë të rregullës 163 paragrafi 4 rregullores. Së pari, do të jap këto dënime më vete e më pas do të shqiptoj dënimin e njësuar për sjelljen tuaj kriminale në tërësi. Trupi gjykues ka përcaktuar dënimet në vijim. Dënim me 6 vjet burgim për krimin e luftës së ndalimit arbitrar, pika 1. Dënim me 16 vjet burgim për krimin e luftës të torturës, pika 3. Dhe dënim me 18 vjet burgim për krimin e luftës së vrasjes së paligjshme, pika 4. Trupi gjykues ju dënon me dënim të njësuar me 18 vjet burgim, në të cilën llogaritet koha e kaluar në paraburgim. Zoti Shala, mund të uleni. Mr. Shala, it's not your time to... Zoti Shala, nuk e keni radhë dhe një të flisni. Zoti Shala, nuk keni të drejtë të flisni. Askush nuk ju dëgjon. Askush nuk ju dëgjon. May I? Defense counsel, I advise, it would be my suggestion that you... Zoti avokat, do të ishte mirë që të afroshit klientit tuaj dhe të bisedoni me ta. A kam mbyllur mikrofonin, publiku nuk e dëgjon atë kur flet. Ju lutem komunikoni me klientin tuaj.
Thank you, Your Honor. Sekretarja e gjykatës, faleminderit. Ndërruar gjykatës, versioni konfidencial i aktgjykimit me numrin e protokolluar F00847 është u shpërnda marrësve të autorizuar gjykatësja. Faleminderit, zonja sekretare. Një kopje e legalizuar e versionit në gjuhën angleze do t'i jepë zotit Shala sa më shpejt sot. Versionin në gjuhën shqipe do t'i jepë zotit Shala pasi të jetë gati. Dhe lidhur me këtë palët dhe mbrojtësi viktimave ftohen të kontaktojnë zyren administrative, nëse ka, në qofë se është nevojshme. Trupi gjykues do të nxjerrë një version të redaktuar publik të aktgjykimit për publikun më pas. Së fundi, trupi gjykues rikujton se ruan jurisdiksion në këtë çështje në lidhje me lëshimin më pas të urdhrit për zhdëmtim, ku do të specifikohet kompensimi për shtatshëm për viktimat ose në lidhje me ta, në pajtim me 22 paragrafit 8 dhe 44 paragrafi 6 të ligjit. Seanca mbyllet.